Takimi që ndryshoi jetën e Engjit Nasufit. Historia me shpirtin binjak që frymëzoi për një libër. Jemi mësuar ta shohim në rolin e moderatores ose këngëtares. Por kësaj here Engji Nasufi po eksploron një tjetër fushë, atë të letërsisë duke shkruar një libër. Ajo na ka zbuluar detaje të reja mbi librin e saj të parë, i cili do të publikohet më 22 janar dhe do të shoqërohet edhe me një event promovues të menduar si një takim i ngrohtë me lexuesit. E ftuar në Top Tani Podcast në moderimin e Ilda Lumanit, ajo foli hapur për këtë projekt të veçantë, që vjen si një kombinim mes rrëfimit personal dhe përpunimit artistik. Libri është shkruar në bashkautorësi me shkrimtarin e ri shqiptar Klajdi Thaçi, të cilin Engji e vlerëson si një autor shumë të mirë. Ajo tregoi se bashkëpunimi mes tyre lindi në mënyrë krejt spontane, pasi gjatë bisedave kuptuan se kishin prekur të njëjtën tematikë. Për Engjin, kjo ishte historia e saj personale, ndërsa Klajdi e kishte trajtuar këtë ide edhe në librin e tij të tretë. Në qendër të romanit qëndron koncepti i Twin Flames, ose shpirtrat binjak, një term i njohur në sipërfaqe, por pak i kuptuar në thellësi. Sipas Engjit, libri shpjegon se çfarë ndodh realisht me jetën e dy njerëzve që takohen në këtë formë të rrallë. Një lidhje që shkon përtej kufizimit klasik të dashurisë. Ajo tregoi se historia e librit bazohet në një përvojë reale të sajën, në një takim që i ka ndryshuar rrënjësisht jetën. Megjithse është një histori dashurie personale, Engji theksoi se romani përmban edhe fikcion dhe element trillimi, të përpunuar artistikisht, për t'i dhënë lexuesit një përvojë më të thellë emocionale. Sipas saj, kjo dinamik nuk është thjesht një histori romantike, por një proces i fortë transformimi, ku njeriu përballet me dhimbjet më të mëdha të vetes. Unë kam dashur shumë që të flasim në këtë libër për Twin Flames, ndoshta shumë pak njerëz mund të kenë dëgjuar apo ta kenë përjetuar siç unë e kam përjetuar. Twin Flames janë shpirtra binjak ose shpirtra pasqyrë. Termin e kemi dëgjuar, por se dim çfarë është realisht, thellësisht. Çfarë ndodh me jetën e dy njerëzve që takohen në këtë dimension, në këtë formë me njëri tjetrin. Është e gjitha e shpjeguar aty në libër. Është historia ime, më ka ndodhur mua me një person. Pra i personi ka qenë Twin Flame im. Është histori dashurie personale, por absolutisht roman dhe romani duhet që të ketë dhe fikcion brenda dhe trillimin dhe të shkruhet dhe të përpunohet në një mënyrë artistike që njerëzit ta lexojnë me më shumë dëshirë. Nuk do doja të ishte një histori e thjesht dashurie, sepse kjo dinamik nuk është thjesht një histori dashurie. Është shumë më e thellë, shkon përtej kësaj. Është nga ato takimet që të ndryshojnë jetën dhe t'i zbulon dhimbjet e tua më të mëdhaja. Takimi që frymëzoi librin i ka ndodhur në pranverën e vitit 2024. Fillimisht gjithçka është dukur si dashuria më e madhe, por me kalimin e kohës ajo ka kuptuar se bëhej fjalë për shpirtin e saj pasqyrë, një lidhje e fuqishme që nuk është e destinuar domosdoshmërisht të zgjas. Engji konfirmoi se sot ky person nuk është më pjesë e jetës së saj. Megjithatë ajo beson se ai është i vetëdijshëm për ndikimin dhe gjurmën që ka lënë kjo histori. Me humor, ajo u shpreh se nuk mendon ta ftojë në promovimin e librit, ndërsa për mundësinë që t'ia dërgojë librin, tha se më mirë është që libra të blihen. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e zilës që të informoheni për videot më të reja.